Gjundë besoj që kjo VKM nuk është në ndikimin e mafjes së ndërtimit dhe oligarkëve, dua vetëm një garanci. Mos filloj nga Tirana, të filloj nga Memaliaj, të filloj nga Librazhdi, nga Cerriku, nga Gramshi, të filloj nga Bulqiza, nga disa qytete cilat i krijoi Enver Hoxha, si qyteza, të cilat i kanë gjithë objektet jashtë standardit, dhe letë shkojnë t'ja undërtojnë nga e para 50% të qyteteve dhe provinceve të Shqipërisë, të cilat jetojnë në një skëter, në pallate mizerabël, në qofë se e duan ka shumë popullin shqiptar, dhe ja ta dëgjojmë zotin Shkreli se i ngritet tre çështje. Ta fillojnë, prit Erla, ta fillojnë nga qytetat. Nuk fillohet nga qendra e Tiranës. Më e banuar është Tirana në fakt, ajo rrezikon më shumë se sa me Maliaja. Po qytetat e vogla po shpopullohen fare tani. Po tani të nxjerrun ty projektet e leje ndërtimit që kanë Tiranë biznesmenët dhe oligarkët. I kanë gati thua. Gati undjon nxjerr. Po tani m'vjen keq. Okej. Kjo fillohet nga qytetat më të degraduara, të cilat janë ngritur artificialisht. E pa. E qartë, e kuptova. E katërta. E katërta. Sa është kuleta? Kush është kuleta? Sa buxheti? Po. Sa është buxheti i shtetit shqiptar? Sa miliarda euro kanë dispozicion për këtë merak të madh që pas ka shteti shqiptar për të shpëtuar dhe siguruar jetën shqiptarëve në rast të një fatkeqësie madhore? Është 1 miliard, është 2 miliard, është 10 miliard, është 100 miliard? Mbas se s'ka dalë akoma kjo. Është 1 milion euro. Okej. Unë ta kuptoj dhe ky buxhet ka një master plan për të projektuar Shqipërinë e së ardhmes, ku gjithë objektet mbi 50 vjet ne të jetojmë në pallate të sigurta. Dhe unë jam i gatshëm, mos prishet pallati im ku unë kam lindur dhe kam kaluar fëmirin të shalvaret i pari. Të prishet ai i qytezave të Bulqizës, që i hynë lakështira dhe shiu. Mirë, e qartë, e kuptova kështë. Të prishet ai i Memalijaj, të prishen gjithë qytezat e përpara, jo atje. Kur kërkojnë biznesmenët të ndërtojnë. Mi pra, ja të... Lutem se shumë e rëndësishme kjo. Po, ka njërës që nuk ishte qumi me zori kanë ato banesa.